kur aty pa dashur t'i ofendoj kishte një ignorancë të jashtëzakonshme, ku dhe djem dhe vajza dhe pse ishin shkolluar dhe binte biseda për ndonjë shtet, ndonjë vend dhe unë i thoja, jo Marok, jo Makao, është afër me Kinën. Keni bërë gjeografi, thoja, në shkollë? Se jeni dhe me universitet. Pas ke kërkuin qik më shumë ti, sepse gjeografike. Aty unë pash shumë, disa pjacaj që kishte godina, si në Barcelonë, si në Paris, ky stili barok, gotik nuk pash, stil barok pash. Dhe thashtë ashi, kush i ka ndërtu këto? Sigurisht tani unë nuk e di, sigurisht që arkitekt e Europian, sepse qa kishin bërë vetë Egyptianet, ishin kilometër e cërë me palate njëri më i shëmtut se tjetëri, ka përfunduar, pa hapsira, pa qati, 5 veta në një motor, makina të esin edhe me gjama të tyre, o po unë nuk di qatë ju them, o po që keni gnaqë, o keni gnaqë, o da shuri kemi marë pa fund, ditën e parë, natën e parë, kur arritëm, i thashu, nuk ke di, si do të shtymë me një javë, unë jam bërë të këthen, shtu më thanë të treja, shpse ne e ke bërë një javë, pasë ka sa ke që po unë nata par ishte nata pa unë do kthe dram dram nuk di do kthehem unë dhe unë ja këtu çka bëre kishim ndonjëherë dy ditë e ku diu kredi dita me ik kur do vi prap ashtu po më thua të bëri që ta ndryshoje mendjen shika dje kur erdha dola fjetëm se erdhëm vonë të shtunë të dielën dola për kafe në mëngjes se mendova që më kishe marr malli për Tiranën u trishtova këtu ka njerëz që vinë vërdall, treqë rreku me makinat shtrejnëta, 1000 lekë që jeton shumica duke bo jetën që do donë dhe të kise, po nuk e ka, edhe hiqet ashtu. Të gjithë bëjnë si pasur, gjithë bëjnë si indiferent, harrojnë për shëndesin, nuk të flasin, do me dhe një shëqëri që jeton në shumë për show. Nuk ka një energji të mirë. Edhe unë atje kuptova dhe ja thash, vërtet që leku nuk e blen lumëturi, nuk e blen. Kjo është e vërtet edhe ka vde këtu. Ne jemi shumë se ata, po këtu nuk gjen njerëz që qeshin. Këtu nuk gjen njerëz që të përgëzojnë për diçka. Këtu nuk gjen njerëz që të duan. Ata po flasin për pjesën që pam. Të të them një fukaralik është nuk të të ndishtnin këto fotot ne i ka bërë dikush për 2 euro, 3 euro. E, se kishte që bënin, i dinin ato pozicionit. E, hajde të bëjnë, jo, po të vinin brapa, hajde të të shoqëroj, hajde të tregoj, e gjithë loja ishte për 1 euro. Dhe në momentin që ti ja jepje, të thoshte, je lumtur, të me këtë që unë të kam ofruar, je lumtur, të pëlqen Egjipti, të bëra unë të lumtur, do me thënë, e meritojun këtë leku, a jo e mora. E qartë, ka një gjë që ata kanë qenë në shërbim në këtë rast. Pra, do më thënë me edukat punë në një lojë kuptimi. Ta ishë njërës të zakonëshëm, nuk punonim. Qartë, dakord, në edukat punë dhe ka qenë shumë. Gati edhe si një lojë në nështrimi, në përullje më sakë, një përullje. Pëse neve nuk kemi qenë fukarenje, kemi në këtë sjellje? Për balë turisi, për balë të huaj. E kemi në këtë sjellje për balë turisi? E kemi pasur, për balë të huajve në të shumë të nështruar. I bonim respektin, e kemi pas edhe ne. Në vitet 90, kur vitet një huaj dhe një shqiptar në restorant, prioritet është i huaj. Jo më jo, lekun të japin të dyja palët njësoj. Jo, jo, jo. Oke, mund të japësh më vëmëndje. Ta me ndim kre tjetër. Nuk e di se ne kemi atë loj shërbimi. E para kamarjeri me zitë vjenë, kur djenë dhe qatë o marash, mësë me ndo shumë. Rralla televizion. Ke ka mërzit e u tashë. Ja mërzit këtu, unë ja mërzit këtu. Unë do jetoj në Egjip, do ikja tja. E kuptova, do ikësh, do jetoj. Në Giza do shkoj. Do gjesh e rëtjetër të unë në rrugë. Në rrugë. Dua që të veçoni nga një kujtim. Jo më dhënë, eksperiencë, aventurë. Unë të theme dhe këto, unë pyeta pak a shumë sa ishin të ardhurat, rokat, sepse duke pak të qmime ka ishtë të lira, edhe kundrejt frutave egzotike. Ose duat them dhe këtë rastin, në mes të rrugës, bjeta, në mes të rrugës ku kalonin makinët, a i kështë e vërë një mini kiosk, kështu të hapur, vezët e zjera aty, mi aftoni bënte një kështu, edhe që një hante qeni. Do më thënë, ekstreme, ekstreme. Ja kam të një qiner dhe u shpifë, dhe balë, dhe më të shpunë. Sa janë rogat këtu? Sepse ku ne vajtëm në aeroport, taksa e rrugës, ishte 100 lek të vjetra, 10 cent. 10 shkoj edhe 10 vjetë, nërko bërë një autostrade re me 10 korsi. E të rokat filoni nga 50 euro të vjetra, 50 euro të vjetra, 50 euro, se mi mësuar me këtë leku në toni vjetër iri, nga 50 euro dhe në 200-250 euro. Ma, me e lartë. Ta shumë. Dhe këpërësysht tani dhe të kujtojë Shqipëria jonë që po ikin shumë të rinjë, për një jetë më të mirë.
Ka shumë mirë mund të vi ka krah punë nga Egjipti këtu, domethënë. Po, ndo, aty i duket Shqipëria, domethënë, nëse vin 3-4 shok dhe bëjnë një sakrificë që të marrin një shtëpi dhe të banojnë bashkë për të kursyer paratë, as kthehen me shumë paratje. Dhe kujtimi, kujtimi. Kujtimi. Aventura, kë do të veçoje? Atëra, kujtimi. Na nata e parë në Nil. Domethënë ato brëmjet buz Nilit janë të parushme. E para ti ke emocion takon Nilin për herë të parë. Një nga jo një për lumin më të famshëm të botës. Flitet që është pak më i gjatë Amazona, po akoma nuk është vërtetuar. Ato vjen nga liçeni Victory, domethënë burimin dhe derdhet në Aleksandri. Dhe po i thoja Teas, avioni, domethënë aeroport, kjo hoteli jonë, fal, nuk ishte shumë larg, ishte një 20 minuta në këmbë. Tea, e bëjmë në këmbë, thashun se jemi në qendër, e bëjmë, tha kjo. Na than ca trim për taksi, bëm skip kështu. Pastaj na tha dikush tjetër, do më thë nga një gjërat janë dhe të shkruar, dhe ndaluam. Ti tham, këtu e kemi hotelin, dhe a i tha, diçka 2 euro bënte. Do më thënë, 2 euro është 200 pound, Egyptian pound, të atyre. E marim, i thashun. Dhe të nesmen, na la kartë vizitën, a i dhe e morëm. Dhe a i të nesmen, na erdi me të, për të dyja me të ndafilat kuq, edhe nga një shishe uj, për se cilën. Edhe nga një kanace, anana. Jo, kanace një soli tjetëri, taksisti tjetër, vetëm uj, edhe të rënda fila. Se ne kishim rezervuar me gjithë vajzat e tjera, që gjerë asin ti përshëndes, u knaqëm shumë, kishim prositur një darkë në këto kroqerat në Nil, me belly dance, me shumë bukur, një... Dhe më thënë, aty në Nil, në këto vëndet e si downtown, është ajo aroma e Middle Eastit, që digjet edhe Temjani, edhe ti ndjerë dhe pak si në Dubai, dhe më thënë, Middle East i ka, dhe më thënë, dhe i kam thënë vetës, qik stop me këtë Europën, se shumë e, shumë i dhe këtë në prioritet. Vitin tjetër kam bërca planet tjera, ajo Jordania, ajo Azerbajxhani që quhet, Bakuja, Parisi, Middle Eastit, dhe më thënë, janë vëndet që, të japin shumë siguri dhe që nuk janë. Jordania jo dha ai siguri, megjithatë në këtë kontekst. Mund t'i bësh edhe me gida që i kanë. Dhe kjo na bëri shumë përshtypje. Domethënë, ardhja e shoferit taksis me lule, që këtu kanë, domethënë, dhe un tani thoya mujtëja, po sa është karburanti këtu që këta na marrin kaq pak ne? Sepse domethënë të marrësh pasaj me Uber ishte 700 lekë të vjetra, 70 cent domethënë. Ti shpes katër vajza ne ja leni me kënaqësi. Gentilesa, pra, e këtij do të të ka të ka gentilesa kudo. Gentilesa kudo. Ne shkum në xhamin më të madh. Ëh. Të Muhamed Ali. Muhamed Ali. Edhe unë isha vesh me ato të bardhat. Atje ishte ditë pushimi dhe kishte njerëz edhe shkolla shumë që bënin ekskursion. Se normalisht me biletën që ishte nuk mendoj që ata të gjithë për ballonin, kështu që dhe ata ishin si turist brënda vëndit, shkonin në një ditë caktuar, mund të kishin orë historie, dhe ne jemi vonuar një orë duke bërë selfie, na kërkonin selfie. Dhe të këtë taksia priste. Priste taksia, e kupto? Ta bëjmë një bashk, ta bëjmë një bashk, ta bëjmë një bashk, edhe i thash, more, po që anë din, e kupto? Se os mendoj që jemi aktora, këngëtara, e kupto? Dhe më vinte, kjo, bërtiste nga prarë, thështë, po hajde se gjurnaft dhe i gjë prejt atje. Mua më vinte, aq gjurnaft i ishe atyre atë lumturin që gëzonin që edhe një foto. E bëri me mua, e bëri me mua, po me mua, që una goza, e kupton? Kemi bërë me shenjën e dashuri e jashtë zakonçme. Unë, kam thënë, pra të kisha nevoj. Unë busha plot, plot, plot. Kur nuk ka marrë një dashuri të tillë, se sa i vëmë. Lumba shorti, lumba një një kja. Lumba, lumba, lumba.